Diada, përshëndetje. Ç'kemi Etienne? Si është një ditë e zakonshme jotja në verë? Një ditë e zakonshme imja vjet do të thëja që do ishin pushimet, sigurisht, por kësaj radhe është punë, dhe vetëm punë. Me çfarë projektesh po merresh aktualisht? Merr me photoshooting, emisione të ndryshme, të cilat i kam ditë për ditë dhe marrin pjesë më të madhe të kohës time. Photoshooting i preferuar? Photoshooting imi preferuar? Ka disa, jo me Salabandën, ishte një nga më të preferuar të mija, pasi nuk ishin fotot e edituar a fare dhe ishin natural, ashtu si që kam qefun. Situata me sikletshme që të kanë dodur gjatë një photoshooting? Gja me sikletshme. Zakonisht të rendet e vështira, kur jam me taka dhe në të rendet me shkëmbinjë ose gura, dhe rrezikojet të tim. Çfarë situate të kanë dodur konkretisht? Më kanë dodur shumë situata, sidomos në xhirmjet e Miss Shqipërisë, ku kam qenë në majtë një kalaje dhe kam pasur hapësira nga të dyja anët dhe mund bia në çdo kohë. Okej, me ne këtu jem më e sigurt. Ndihem shumë e sigurt. Cila është gjëja më e çmendur që ke bërë në verë? Gjatë kësaj vere zakonisht janë këto që sapo thash, probleme me photoshooting, terrenet e vështira që kam kaluar. Det apo pishin? Det. Me make-up apo pa make-up në plazh? Preferoj shumë pak make-up. Single apo më mirë lidhur gjatë verës? Single. Të ngacmojnë më shumë në verë apo në dimër? Sigurisht në verë. Komplimenti më i bukur që ke marrë? Ke një buzë qeshe shumë bukur, ose edhe kur më komplimentojnë zyrësin. Po ai më i çuditshëm që të ka bërë përshtypje? Më kanë komplimentuar krahët. Na zbulon një personazh publik që të ka shkruar? Më ka shkruar dhe besoj se do kemi një lloj miqësie, është Kapital Ki. Vetëm miqësi? Vetëm miqësi. Për të rrëmbyer zemrën e Iliadës, çfarë duhet të bëjë një djalë? Duhet të jetë i zgjuar sigurisht dhe i sjellshëm. Talenti jot i fshehur? Nuk mendoj se është i fshehur, por këndimi dhe gjithashtu kërcimi, pasi kam bërë balet për 6 vite kur kam qenë në vogël. Do t'i futesh në rrugës së muzikës? Mbase në një të ardhme më të largët. Shumë e largët? Jo shumë e largët, por jo dhe afërt. Më e bukur e Shqipërisë për 2020-ën. A e bën ky fakt Iliadën që të ketë më shumë vetbesim? Sigurisht që po, ma ka rritur jashtëzakonisht shumë. Si ka qenë për Iliadën kjo eksperiencë? Një eksperiencë e paharrueshme, e cila më ka ndryshuar komplet si person dhe për më të mirën. Cili ka qenë mësimi më i vlefshëm që ke marrë? Mësimi që kam marrë është disiplina, korrektësia, sigurisht edhe të ecim mbi taka, gjë që e kam pasur shumë problem. Tani ecim shumë. Nuk qan. Ka ndonjë pasiguri Iliada tek vetja? Besoj se gjithë kemi pasiguri, por tashmë nuk më bëjmë më përshtypje. Çfarë do doje të ndryshoje tek vetja, si nga ana fizike, por edhe nga ana e karakterit? Nga ana e karakterit besoj se do doja të isha më pak e ndrojtur, ndërsa nga ana fizike gjithmonë që kur kam qenë vogël kam dashur që të isha katërrelse. Sa ka ndryshuar koncepti i bukurisë sipas teje? Besoj se ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë, edhe standardet përgjatë viteve kanë ndryshuar. Sa kujdeset Iliada për veten? Nuk kujdesem shumë, të them drejtën, thjesht mundohem të shëndetshëm dhe kaq mjafton për një person që do të qëndroj në standardet më të larta. Je bullizuar kur ke qenë më e vogël për shkak të gjatësisë. Çfarë do ju thoje të gjithë atyre personave tani? U them që shpresoj që dhe ata të kenë një lloj suksesi në jetë, pasi e kanë harxuar kohën e tyre duke më ulur mua poshtë dhe tani e shohin që çdo person mund të ngrihet. Na thuaj diçka që nuk të pëlqen tek industria e modelingut. Shfrytëzimi i modeleve, sidomos atyre të rejave që nuk din shumë gjëra për modelingun. Çfarë do i thoje një vajze të re që do t'i futet modelingut? Një modelere të re që ta di vlerën e vetes dhe të mos i jap gjëra shumë lehtë. Çfarë i thua vetes kur papritur e kap të mërzitur? Mos kishim nazë dhe të jam shumë e rrët me vete. Çfarë i thua vetes për ta motivuar? I them vetes që mund të arrit çfarë do lloj gjëje që do, kështu që të mërzitesh nuk ja vlen. Çfarë do ju thoje njerëzve që ndihen të bullizuar? Njerëzve që ndihen të bullizuar, që të mos i vënë re fare fjalët e njerëzve të tjerë, siç kam bërë dhe unë dhe më ka lartësuar shumë shumë. E synon Iliada televizionin? Edhe mund ta synoj, por jo këtu. Programi që do doje të kisha? Më pëlqejnë programet sportive, edhe pse për sportin nuk jam aq i
muar, sepse kam parë Hygerita Sakon, në cila më të qenë shumë, por do doja për momentin një program për adoleshent, që do ishte më interesant. Në shtator Iliadën e gjen me projekte modelingu apo me projekte të tjera? Ka edhe projekte të tjera dhe mund të jenë jashtë këto projekte. Kur të vendosesh që ti futesh rrugës së muzikës, do bashkëpunosh me Kapital T? Apo me dikë tjetër? Do doja shumë, realisht, por nuk jam e sigurt akoma pasi thash që do doja që të ishte në një të ardhme më të largët. Por që besoj se nëse do e vazhdoj muzikën, do e vazhdoj jashtë. Nuk e diet asnjëherë, kështu që nuk po them një përgjigje të prerë. Poza jote e preferuar gjatë një photoshooting? Ka shumë poza, por në momentin që jam ulur këtu, do doja t'i vija më në pak këmbët. E një gjethe mund t'jetë elegante, dhe me që pas kam një gjethe këtu, po bëj diçka të tjerë.